Ajá. Ajá. Pani Prokofi, kam przyczyklam, że pacha dobrze tutaj. Co? Widzisz, mundasz, ja pyskrzu biftek, dasz dia. A idźcie po to, po. Dajte se vám budem duhat pak. Že projeká to česem. To se duhat v dům. Já to ještě. Posadte na kvartu. Hajde. I kde je vyvolí féry. A dosto. Myši. Majtas. Ok. Ne to duje a co? Të gatuajnë për pok Pokullbenja Pokullbenja që kompani Deliver Marko do bëj një që do bëj e toli një toli me një biftek siper do bëj që lipitat dhe të përbashkë do bëj një sheqer sheqer pare dibrane, pidibre yes, pidibre shoqene e përshëndesim gjithë qytetarët e Dibrës, që unë s'kam qënë... Jo, jo, e ndërpresin, masa se filona i diga, idioti. Unë jam sus Dibrë. Shko, ka mundë si ti thuash... Nuk duhet që të kërë e vizja. Sa budal që është, ne kemi seriosisht kjo futet, kjo si gjënë. Ta njësi ma, ta njësi. Po s'ka të, po ti si tu jetë vërtet, thuj mos flasi, aj ta njësim thua. Qa ti njësësh? Po, po, ti njësësh, sop në mishit, me dysy. Sopa mishit me dy sy. Fleti si asoni grave. Futet ku do. Hej, zot. Kush e ka sjell këtë? Ja, rabi. Tu të në sajtë. Sajtë, ti bre. Po pra, të përthoshës, po të shetë gjithë të. E di të përthoshë. Êshtë pa qefë. E kanë nga hedhja e gjallë për që ka bërë. Vol, të ashtë edhe të të gjallë shumë edhe të të ndalë fokën dhe të, ja. Këta në është të ashtë gjallë. Falta... Hatë më stua që hanë. Unë se kisha me të përpare. E na drasën e madhe si ajo. E ta shumë në kërës. Në dibër, të se të në cajtë. Siguri. Po se mund tjetë. Gjes, krushka i më të shuri. O të nga film e ves. Gjes, film e ves. E të një. Po njësë nështë e qërpare. Po, shpite. A, i dhe përhajër. Për heqë këto. Për hajër. Këta në madosa. Po. Se, kemi vendosa të... Këtë madhe gri e këni pargjë? Ate, gjallë për është këllë. Si zakonë. Masë të madhe. Të madhe, e kjo është vogla. Mosë është këllë e këllë? Në duhe akulori, në interesant dhe shumë akulori me... Në lantë është e ata. Ma i në bëjë kështu si që s'kemi që t'jeqim t'i vim copa copa se u shkëri. Që janë aty që i lava pak? Në shpi. Hajde, vërë. Vërë? Këtë kocka, ta se do një bërë për në isu, pa t'i dam kja. Jo, jo. Këtë asë isha biftok, ishe në hapashtë. A shumë të po se ne kemi dhënë fjallën, e kemi thënë që është biftek. Maj një qese, që t'i vejnë të apritë për të gjevën. A, shiro, do presë është një biftek kaqë, shumë model. Të parë model, kaqë. 5, duhet. Pse mi se fiksu mu që ne kishin një ato biftek?
Jesh me zhvici kështu. Ne pra e thash se ishin gati më siç shifi. A kin pa porosit biftek ju qit? Na shpita? A kin pa porosit biftek ju? Po herën e kaluar ku bëm pazar. Herën e kaluar ku bëm pazarin e bajmë mend ton. E bën dita bëshe? Shofim pa. Se është pak i hollë. A shë të është? A jena? Që të bëma? A dhe dhe të më qëtë se të përme të përke alkoli? Po. Hollë. Do më përme? A më do të të shkash me e për e të pika? A të e kësaj? Të të e vakë shumë? Shumë mirë, pritë. Shumë mirë e kërë. Edhe... Ti bim me nëjë gjatë që të hapim pak. Po. Pum, pum, pum. Po, po. Dale, fitë me qatë i bim. A, kemi këtë. I bim pak që të hapim. Në shumë mirë është dy, mërë aty ke pjata, ke pjata. Dy, ja dhe kjo tre, edhe dy.